Atëre duke u falendëruar për pjesëmarrjen. E zhvillojmë këtë konferencë të veçantë për shtyp për të denoncuar edhe një herë sulmin kimik të Edi Ramës dhe të bandës rilindjes në Shijak kundër banorëve jo vetëm të shiakut, por edhe të ndroqit, gjafzotajt, romanatit, zonës së plajit, golemit, e të tjerë, ku ajo që ka ndodhur është shumë e rëndë, pasi djenë mbrëme rrethorës së 10 të mbrëmjes në mënyrë të qëllimshme janë djegur tonelata me plera të cilat kanë qenë të depozituara në hapësirën midis Hardishtës, Çizmelis, Eminës i vogël, Romanatit e të tjerë dhe kjo është bërqëllimi është NATO, në mënyrë që gjatë NATO-së të mos uh, kishte shumë reagime, të mos kishte mundësi për mediat, mos kishte mundësi për uh, politikan të reagonin, apo të sensibilizoheshin, ndërko që të gjithë banorët e shiakut e din presionin që u bëhet që të mos flasin për depozitimet e palishme që u bëhen pranë në fshatrave tyre, pranë në shtëpive të tyre. Dhe është e qartë se si funksionojnë në këto kompanit e bashkive rilindëse, bashkë me ta, si që është qart e qartë e gjithë skema e inceneratorve, me në kërruje edhiramën, ku qytetarët paguajnë gjithnjë më shumë taksa për pastrimin dhe jo vetëm që nuk marrin shërbimin, po marrin helmimin gratis dhe me arrogancë nga bashkia e tyre, nga qeveria e tyre, nga shteti i tyre, nga policia e tyre, nga drejtësia e tyre që nuk vepron në tyre. Unë të them drejtën ka marr disa herë foto dhe mesaje nga banorët ati komuniteti për situatën mjaftë rëndë me plerat edhe me mbetjet dhe sot në mëngjes nuk për i besoja pamive që për më dërgonin dhe i sa vetë, vetë dhe vetëm kur u mërvesh unë përshkoja ati edhe pas reagimit që ka bërë publik unë njësën edhe dy zjarë fikë si gjoja për të fikur zjarë Dhe ajo që është më mërë nda, është dhe që të regon kapje në shtetit dhe se si mafja menagjon një vetëm që është në plerave, por edhe i kosish ka kapur shtetin, është reagimi policisë që jakut, pas vajtjesimë ati dhe pas dekleratave mija, ku do të regoj si kur një person AM, 27 vjeq, banu e salmone, kishtë e dijek disa goma e sedilje, makinash me qëllim zjerën e materialeve metalike duke shkaktuar ndotjet ma dhe ajrët. Dhe edhe në i bomba atomike të kësherëm, nuk do kështë ndodhe ajo ndotje e jashtë zakonshme që e ka parë të pak të gjysma e banorve që jetojnë durus edhe nga eza deri në shiak. Një gjë shumë e rëndë. Edhe me i rëndë edhe reagimi i kryer i lindasit të Shiakut, sepse ë uh, ti marrësh taksat të popullit tënd. Edhe ta kthesh atë zonë të në një vend terrori ndaj qytetarëve për ti friksuar ata që të mos protestojnë për plerat që ua depozitojnë si male për para shpive tyre dhe të mos ankohen edhe kur uh, u adjegin hapur edhe qëllimisht, është shumë, shumë e rënd edhe e papranushme. Dhe aqë më tepër edhe të gënjesh pas uh, kapjes në flagrans. Por kjo nuk është uh, një skem që aplikohet dhe të në Shqiak. Jam një sigur që kjo skem aplikohet edhe në shumë bashkitë të tjera për fatë të keqë në vënd dhe për këtë ne do t'jemi gjithë një e më të vëmëndshëm. Ndaj, për të vazhduar më pas përsërime këtë që është e kaqë të rëndësishme të mafjas, të plerave, të djekze, por edhe të shëndetit të qytetarve, të mbrojtjes mjedisit, sëpse ne shiakun e duham që tjetë një qëndër dhe i model për zhvillimin e agroturizm, sepse i ka të gjitha kapacitetet edhe mundësit, si që duham gjithë Shqiprin, që të jetë vërtet një perl për zhvillimin e turizmit, për zhvillimin e agroturizmit, për vetëm kaqë, për edhe ku rritën edhe fmi të shëndetëshëm, që së mund të helmojnë kurse si në këtë mënyrë nga shteti i tyre i cili sigurisht aktualisht është në kontrol të mafjës, po që do të bëhet shumë shpet shteti i tyre. Uh, do të jepja fjallën në deputetit të uh, partijës të rizotit uh, Vashkiri dhe në pas edhe profesor Panaritit, një ekspert shumë i një orë edhe në fushën e mjedisit e të toksikologjisë, po edhe të bujësisë e të akroturizmit.